Humbja i ka dëshpruar. Megjithatë, tifozët serb në Beograd po mbajnë ndër shpresë që kombëtarja e tyre të kualifikohet në fazën tjetër të Kupës së Botës. Brazilia është një ekip serioz, ka mundësi që ata të fitojnë. Ne ishim më të dobët, por do të vazhdojmë. Kemi shanca të mëdha për të qenë të dytë në grup. Tifo për Serbinë bën edhe Rusia, e cila ka humbur të drejtën të jetë pjesë e kampionatit botror për shkak të pushtimit të Ukrainës. Ky fakt, sipas ekspertëve sportiv, ka dëmtuar rën lojtarët rus. Ndërkohë që janë pezulluar nga të gjitha garat. Sipas kalendarit ndërkombëtar, kjo tashmë e prek seriozisht aspektin e të ardhurave komerciale, ashtu edhe popularitetin e vetë sportistëve. Preshtimi Rusis ka nervozuar këtë adhurus futbolin nga Moska. Mungesa Rusis në Kupën e Botës tregon se sporti nuk është më sport. Kjo tashmë është politik. Sporti i pastërt është në zamrat e atyre që luajnë, por jo në zamrat e organizatorëve. Por mungesa Rusis nuk ishte në mendjen e këtyre tifozve brazilian, të cilët festuan fitoren e parë 2-0 kundër Serbisë teksa shikuan lojën nga plazhi ikonik i Rio de Janeiro-s.